Autoritetet italiane në qytetin e Trentos kanë shkatruar një grupim kriminal që merrej me trafikimin dhe shitjen e lëndëve narkotike, ndërsa në pranga kanë përfunduar 29 persona, mes të cilve 7 shtetas shqiptar. Hetuesit kanë bërë të ditur edhe identitetet e tyre, të cilët janë Stefan Dushku, Leonard Mema, Enrik Fetau, Njazi Shaba, Zamir Koni, Dardan Asani dhe Bledi Osmani. Ky grupime kishte shtrir aktivitetin e jashlishëm në qytetet të ndryshme të Italisë veriore, ndërko që operacioni u ekzekutua pas disa muajve hetimesh intensive. Në total, prokuroria lëshoi urdhër areste për 35 persona, që do të thotë se 6 individ të tjerë vijojnë të mbeten në kërkim. Gjatë ndëryrjes, forcat policore kanë sekuestruar në cilësinë e provës materiale 7 kg hashish, 5 kg marijuan dhe 800 gram kokain. Prokurorët italian dyshojnë se të arrestuarit i përkasin tre organizatave edhe më të mëdha kriminale, që janë operative në rajonin verior të Italisë, ndaj shumë shpejt do të bëhet marrja në pyetje të arrestuarve për të zbuluar detajet e tjera. Pas kësaj ata do dalin për para gjykatës, nga ku do të merret edhe vendimi përfundimtar për çështjet e tyre.